Jam i vetëdijshëm për kohën e vështirë që kemi kaluar dhe sfidat në të cilat ndodhet Partia Demokratike, Demokratët dhe Opozita. E di se lumenjtë e mosbesimit rrjedhin akoma, catë vërtet e dhimshme, si që është e vërteta, e catë sponsorizuar nga ata që duan me çdo kusht të ruajnë status quo, që e duan Shqipërinë kështu, pa mundësi ekonomike, pa liri tregu, pa konkurencë, as në politikë, as në ekonomi, me media nën presion dhe censur, me drejtësi nën presion, pa barazi para ligjit. Por e di po kështu se mbi gjitha dhe para së gjithash, e sotmja nuk shënon votën për një individ, as një proces thjesht dhe brenda një partije, por shënon nisjen e punës, dhe puna fillon me njëherë për ndërtuar mes dy brigjeve të lumenjve të mosbesimit, urën mes bregut sotëm të dëshpërimit të kaq shumë shqiptarve të djathtë e të majtë, mes depresionit psikologjik, ekonomik dhe social, ku e ka kredhur stagnacioni i gjithanshëm, mes mlefit, zemërimit, por dhe dëshirës për ndryshim që shpaloset anë kënd, dhe bregu të shpresës e të besimit, tek një projekt politik, që nuk do të sjellë thjesht ndryshimin e partive në qeveri, po ndryshimin e qeverisjes një herë mirë për çdo shqiptar, pavarësisht bindjeve politike.